الله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. E falenderojmë Allahun e madhreshëm, Allahut i përulemi, për Allahun dëshmojmë se është një, s'ka zot tjetër posti. Para madhrisë ti përulemi vazhdimisht, a ti bim në ruku, vetëm a ti bim në sejzde. Të gjithë bimi të bindur dhe besojmë fuqishëm se një ditë do të takohemi me Zotin e madhnushëm, dhe do të shpërblehemi apo ndëshkohemi për atë mirat dhe të ligat që i bëm këtë botë. E lusim vazhdimisht na i pranoj punë të mira, na i fal punë të liga. E sidomos këtë gjumë madhështore të këtij muaji. Më lejoni që në gjuhën e ju dhe timen t'i lutem Zotit, Zotit na fal gjithë dhe ja Rabbi. Së dyti dëshmojmë se Muhamedi është i dërguar i ti, është robi i ti, është njeriu më i mirë që Zoti e zgjodhi të jetë pejgamberi i fundit. Të gjithë jemi krenarë dhe të gjithë njihemi mirë që jemi pasues të ti. Të gjithë e kemi dërtin. Sot do të kemi mundësi të ndjekim formën më të mirë, të jemi shëmbëlltyra më e mirë, të jemi pasusit më të dhendë të ti. E lusë Allahun që Zoti të na mundësoj dhe të na bëjtë mundëshme të jemi sa ma afer moralit e pejgamberit, etikës e ti, sjellës e ti dhe në tërsi sunetit e ti. Të ndëruar Lazer Gjemati, në këtë fillim, mendova mi referu një ajeti kuranor që në jaf një kuptim madhështor e jem të jetu këtë kuptim. Nëse këshim për një moment këshim guxu me bo krahasimin mes Ramazanit dhe mujve tjerë në kuptim të adhurimit, qka ka dalim namazi në Ramazan dhe namazi jashtë Ramazanit, në një sferë caktuar, sfera e të përjetuarit, unë e mendoj që namazin kuptimin figurativ nuk ka dalim, veç në Ramazan këna rrit me bo namazin pak me tjetër shpirt, me tjetër motiv. E këna jetu ma shumë namazin, e kem jetu, e kem fut në shpirt, e kem bo me ndjenja, ma tepri. Dhe kjo i ka dhonë shijet veçant, po nuk ka kjo veç puna namazit, krejt puna fesu që shtu, krejt feja është t'ilë. Nëse veprimeve të fesë nuk ju jap shpirt, nuk i jeton, ato jesin kuptime thata nuk londikim. Feja ka veprime, ka besim, ka adhurim, ka moral. Nëse këtyne gjithave nuk ju jap shpirt, nuk ju jap moral, nuk ju jap motiv, nuk ju jap lezet, këto jesin veprime. Por që ta Hazret i Muhamedi kër e ka shpjegu imanin, islamin edhe ihsanin, tri sene, ja ka nis pe islamit, mrapa imanin, mrapa ihsanin. Pse? Islami janë dorëzimi i robit kuptimin figurativ, kuptimin fizik. Namaz, agjerim, je dorëzu fizikisht. Këtë dorëzim fizik e ka përcjell imani, ke besu mrapa, i ke besu. Ke besu Allahun, librat e ti, pejgamberët e ti, derin fund, gjashtë kushtet e imanit. E mrapa qysh është? Mrapa vjen shkalla e ihsanit që jep kuptim aty në dy më herët. Qa është ihsani? Ihsan është me adhuru Allahun si kur me pa, edhe pse ti nuk e she, a i ty të she. Nëse pes kushtëve të islamit nuk ja nxet ihsanin, nuk i bënd me ihsan, nëse nuk falesh si kur me pa Zotin, nëse nuk e jepë zëqatin i bindu se është katë se Zoti, nëse pes kushtëve të islamit nuk i ngrip në nivelin e si kur me të pa Zoti, edhe pse ti nuk e shaj ty të shë, dhe nëse gjash kushtet e imanit nuk i ngrip në nivelin e ihsanit si kur me i pa ato, a njëri kur thejke i besoj gjenetit si kur me pas pa, edhe me bu mu hjek perdja nuk umshtuat ma shumë se i besoj gjenetit si kur me pa, kur dhe ngrësht qitë nivel, që atëhere ka kuptim edhe imanit edhe islamit. Po nëse imanit edhe islamit e zhvesh pe ihsanit, ato jesin veç veprimet. Ato jesin maznej shpia thata, pa shpirt. Për ata Allahu i madhnushëm e ka marrë një rab të vetin i ka lavdu në Kur'an. Gjematin dhe rumë, nuk një të ka njëri matë mirë në këtë sferë, në këtë temë që po bisedojmë.
دجا نعيتن. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. حضرت إبراهيم عليه السلام. Ako fetarizëm, ako fe matë mirë, ako besim matë pastër, sësa njeriu që ja dërzon krejt qenin Zotit. Njeriu që me krejt qenin këthejet për Zotit. Edhe është muhsin. është muhsin, është në nivelin i bindu si kur me po Zotit. Nëse sot si jim të agjeru, të bindur si kur peshojim veten të fresku në gjenet, nuk ja kem banë shpirtin bëllë, kam në arë shtirë, nuk ka lezet agjerimi. Ndëruar dhezër, erjunja ashtë këto ditë mjë dhonë shpirë gjana, mjë dhonë moral, mjë bon me motiv, mjë bon me shpirë, mjë gjallë, nuk fejnë. Feja nuk është ritualet thata, feja nuk është veprime tabu, do të me kryqë shto dhe mus pëtë. Feja është shpirë, o gjithë shka ka, e ka urësine vetë. Unë e sot ku me ndu më nalë me juve në dy kuptime, e mi anëzitë që të shpirtin këtë në dy kuptime. Pse kam shef Zotin natën e kadrit, edhe qyshe kam shef? Se jem tonë të rypë natën e kadrit. Ku me ndu sot me juve që të teme diskutu, mas kësoj hyrjes. Se kjo hyrja, ne qenë një temen me i trajtu këtu. Para se me qenë temen e natës kadrit, më lejani ta të tregoj një historik, një burri, në hadith ka arë sahih, po dit ka para Zotit në ditën e gjykimit e pjaqet ka Zotit krejt pun të kësia që i ka bëhat mira. Edhe pja peshej ka Zotit manushem në peshore. Shumicat kësia baku të mira. Këbiri vili këto pun të mira hecë, po mundu më krasuma të kësia. Edhe pëmer Allah i manushem, o rubiem, apo ta mërmene që t'ka bëti kur zullum, kër ti kanë shkru, mështë e këkynaj pun të mirës t'a kanë shenu. Ja, apo ta të krejt që i këmbomi pas kanë shenu. Ja. Transparent. Mos eventualisht në i zullu mos ta kanë shtu dikun, mos më të kanë mush meni që të keqës se ke bojë, ta pas kanë shenu. Ka dhe një azë. Kaj, që do qaj lezovat mija tjerën. Edhe mire moj men kër i këmbo. A kina i pun të mirë dikun që ta mërmeni që su shenu? Pasha zotë su kujtuat. Po më do këtë kajti pas kanë shenu. Ure nuk moj men i pun që është e mirë që s'ko ka këtu. Kështë kur jetohen gjonata, kështë kur jetohet, kur feja jetohet me shpirt. I ka thonë, jo, robjem, kjo harruhe, pëse ozët, e ki pun të mirë nuk e ki këtu. Allah, Allah. Cila është aja? Në qatë moment, lazni pejgamberi ka përshkru, po ve ka një kartë, si kur karta e bankës, si kur letër njëftim. E aty përshkru i ka një fjallë në atë kartën, letër njëftimi. La ilaha illallah. Nuk ka të adhurua, nuk meriton kush në këtë botë më adhuru veç Allah. Ska zët tjetër pos Allah. E kjo qa është zët? A dini tha qa është kjo? Kjo është një ven, një muë namaznate, një taravije, ke paston shahadetin hakikat. E ke thonë shumë herë, ti kanë shenua tu. A qëtë herë e ke thonë me shpirt, e ke thonë me krejt qenjen, e ke thonë me krejt trupin, e ke thonë me krejt shpirtin, e ke thonë me krejt mushknit, e ke thonë me krejt qenjen. Me lacet ta kanë shenu këtu, me lacet ta kanë shenu kër e ke thonë, po me lacet s'ka mujt me ta shenu shpirtin që ke thonë. Me lacet ta kanë shkru fjallin, ta kanë shkru namazin, po me lacet s'ka mujt me ta shkru me qëfar shpirtin ke kryti. Edhe kjo është momenti me ta shfas ty, kër e ke thonë shahadetin, hakikat për një me krejt shpirtin. Që kjo është shahadeti, që shtu thuat shahadeti, që kjo është la ilaha illallah, që kjo është iman, që kjo besim, kur gjonat bohen me shpirt. Për ata dhe e qëtë në përshujën e vebrat mira, edhe për një moment, krejt vebrat e këshias fluturojnë, nuk mundin mu përshu me një kartë, kur ti për një me ke bu një vebrë, për një me ke dhonë la ilaha illallah. Shka i gjenet kjo, kërë i mua beti ti? Vesh për hakikat me bu mujë, o nuk ka let me gjithë, se kjo kejt tjetë këtë të rrëri kështë me thonë këto. Nuk ka let me thonë këto, nuk është let me thonë kështu me të spi në qenime o galaj, me thonë hakikat për një me. Pse kam shef, edhe qyshe kam shef. Po më intereson, lazni më nalë pse kam shef, së është një kuptim madhëror. Krejt muslimat kanë shef disa pytje hoqë, bëve shte këshim ditë sakë kur ke. 40 mendime të gjëllarve janë kurënata kadrit. 40 opinione në librat islame janë kurënata kadrit. 40 mendime janë krejt njerëzve. Asë një s'ka referencë fikse, përfundimtare. Krejt janë afërsisht, po në mërmenja, argumentet, po në ka sinjale, po e preme, s'ka. 40 mendime,
Para janë me argumente, pa argumente të kënë direkte, janë argumente ansore. Qka me të mshef, për një me të mshef. E pse me të mshef, të gjithë vëndja, adini pse me të mshef, e ka galzua Allah e manush, hadith. Kur janë njës, robi mjë lutë zotit sinqerisht. Edhe me lachet e marin e shënojnë danë. Qatë shumë pëllut ka zotit para Allah, sa që me lachet po knaqen e pequjnë danë të zotit, o zot pranoja sa ka lutit me shpirt. A dini që pjithë zotit, oj me lachet e mija, mati akum pranu. Vesh po kam që mja vanu pak se më knaqi doja ti, po knaqe të e ni. Po më pëllqen për për një doja. A dini pëse kam një shnatën e kadrit, se po ka që më napo ka e lypim, 21, 23, po ka që më napo namaznate. Po ka që më napo krejtë të ditë të derë lëte, të lute, të jetue. Të ju në kuptime që kam shef, se sigurisht kjo forme të kërkuarit natës kadrit, është ka knaqë zotën e manushë. E më shefi, edhe morën vesë pëse më shefi. E qyshe më shefi, du të me lezu gjithë qyshe më shefi. Se e kam shef në formën, e kam shef zoti manush në natën e kadrit, në përmjet një njarje, që qitë njarje së da soj ditë, e musliman nuk jenë të lezu. Për që da unë e deshta mjë shëshnusët, këtë njarje. Transmeton Buhariu, hadithin, hadith sahih, Ubadet ibn Samit, i në konë gjamit pejgamerit a.s. U dole Hazreti Muhamedi me në kalzun, cidhe natë është natë e kadrit. Se e ka dit, e ka dit Hazreti Muhamedi cila o nata, sakt, edhe u dal. Kur dal me na kalzu cila nata e ka drit, i ka zatet, dy muslimant ka hohen të përqom konflikt me zveti. Të përqom. Kan mos marveshje. Edhe normal, kur ka mos marveshje, s'kivak me dhëm vajzë. Nuk ka logik, tim ju kalzu njëzve për nata ka drit apër rehen. A përdini, ti e dal mi falë të ravit, ti e, po do me spikut, ata jenë të rejë do të dënizat, jenë ka rejën ata, e ti po jam vajzë tu. Si t'ja njësin më rejë njësë, bjen vajzi. Si t'ja njësin më rejë njësë, si t'ja njësë konflikti, bjen spikimi. Sepse njësë konflikt s'ka njëra me të nëgju. Edhe aje Hazreti Muhamedi a.s. e la desin. Mas pari prioriteti. Qa prioriteti? Du t'mi pajtu njësë për vazni. Po fetar për du t'mi pajtu mas pari. Jo më nëjna kon t'pajtu në kërina bu fetari në përqo. Në nga këmë mirështu, që u fetarizumë na, që kjo është ajo që pojë mungën së të metit, që kjo është kuptimi që pojë mungën. I nga konë në nikë, kërë fetarizumë për qamë. Qëfar lëzike ka kjo? Ja nisi Hazreti Muhamedi al-Islam më merë me ata dy, me i pajtue, me qenë Muhamedin, me emna pjo kalzaj kushën konë ata dy. Ka Abdulbi Malik edhe Allah Abdullah ibn Ubej Hadrat. Edhe me emna po dijen kush ka qenë në konflikt. I pajtoj ata dy, edhe u këthy më rapo më kalzu koronat e kadret. Kër u këthy më kalzu haraj. S'pi kujtuot dita, s'pi kujtuot nata. A s'ka mujt me akujtu zotë edhe njëherë? Gjithqysh ka mujt me akujtu. Pse s'po do me akujtu? Se është urtësi e zotit me mshef natën e kadret. Po zotit ma nushëm, po dënë me mshef natën e kadret mas nxarjes. S'po dënë para nxarjes. Pse? Sepse dhe përmjet kësoj nxarje, Allahu i manushëm po dënë musliman me dhejnë ditë kemetit më thonë kështu. O musliman, sa herë të përqoheni ju ikën kuptimet. Sa herë të përqoheni nuk ja dini lezetin namazit. Sa herë të përqoheni ju ikën kuptimi, ju ikën madhështia e adhurimit. I ikë o dita, i ikë o nata, pse? Pse ke urtësi e zotit? Për që ta ne spjegu ma herët. Po ne jo përndërësoni mënyra mëshefjes. Mënyra mëshefjes e rezultat i një konflikti që me na qelë dhe në me na mësu se nëse kemë konflikte, nuk foli me këtë vlonë musliman se i na përqa për një hadith, mashallah, Allahu Akbar. Dhe me thonë hadithi, shpjegimi hadithit, e më falë, ti e përqa këto për hadith, qëfar kuptimi ka më hadithit, ti e mërë vesh hadithin, kur njëtë s'kemi mërë vesh hadithin. Nëse ti e përqa, na i na përqa 8-20 ashtë, asë pja din lezetin atë 8 që da së ta 10 që, se u përqa më, momenti kur hinë konflikti, u rënu kuptimi. U rënu lezeti, u rënu madhështia. Për ata, u mshef nata kadit, po mshef mas një njarje. Për me në atrasu rrugën e mjë të regu muslimanve, keni kujdes për qarjet, konfliktet e hupin kuptimin madhur të fiston. E nësë Allahun që, Zotit na bashkoj edhe isha Allah dëmë Zotit që, me të vërtet, kuptimet madhështore të fis i arrinë në përmjet unitetit, sepse ato arrinë kur jemi unik. Selamu alaikum. Thank you.